Ishte kjo biseda me ambasadorën e Suedis dhe valzën nga D4D. Besoj që tash është koha për kolegën ton për më na folë për aktivitetin e ditës. Është Vlora Azemi. Shoqata Arasata nga Prizreni gjatë muajit Ramazanit është duke organizu disa aktivitete humanitare, ndërtosht edhe shporta e Ramazanit dhe panajiri i mirësisë. Regjia do më njoftojnë që tani kemi Vlorën. Përshëndetje Vlora. Përshëndetje Elza nga qyteti i bukur i Prizrenit. Sonte ndodhem këtu në Prizren, por t'ju sjell disa informacione rreth aktiviteteve humanitare që shoqata Arasta këtu në Prizren po i organizon. Për t'na treguar më shumë për këtyre aktiviteteve, unë pranë vetes kam Agon Gashin, i cili është drejtori ekzekutiv i kësaj organizate. Agon, mirë se u gjetëm në Prizren. Së pari mirë se erdhët në qytetin e bukur të Prizrenit. Qyteti i bukur dihet që është Prizreni, po diçka më të veçantë që e ka gjatë këtij muajit Ramazanit është edhe atmosfera që mbretëron në Prizren gjatë muajit Ramazan krahasim me qytete tjera. Shpresoj që edhe ju ta përjetoni këtë ambient, atmosferë që do të mbretëron sot edhe ditët e fundit të Ramazanit pasi që jemi. E ne si shoqata Arasta po mundohemi që sadopak të kontribuojmë në atmosferën e këtij muajit Ramazanit. Pikrisht e humanizmi ju i do më ndalë, jo tash fundi keni organizu, pothuajse për gjatë muajit të tërë të Ramazanit keni organizu aktivitete të ndryshme humanitare, por ndërto ka qenë edhe panajiri i mirësisë dhe shporta e Ramazanit. Agona po na tregon pak më shumë se për çfarë aktivitetesh bëhet fjalë. Po. Muaji i Ramazanit përveç që ka segmentin e agjërimit, ka edhe shumë segmente tjera, njëri prej tyre është edhe mëshira, që mbretëron te njerëzit. Atëherë edhe na si shoqata Arasta disa vite me radhë që i kemi quajtur edhe aktivitete tradicionale se njihen nga qytetarët e Prizrenit, kemi organizuar aksionin humanitar që quhet Shporta e Ramazanit, e cila organizohet gjatë gjithë muajit Ramazan dhe organizohet në atë mënyrë që vendosim disa stande, njëri prej tyre qëndron edhe në Shadërvan në sheshin e Prizrenit. Aty qytetarët mund të bëjnë pagesa nga 5 euro, ku i jepet edhe kuponi si kundërvlerë që kanë bërë pagesën, dhe ne me të hodhat që mbledhen në shportën e Ramazanit, mundohemi çdo ditë të ndihmojmë familje të ndryshme, të cilët fatkeqësisht i kanë kushtet jo të mira ekonomike. Kjo bëhet me qëllim që sadopak në këtë muaj edhe ata të kenë sofrat më të begatshme, që edhe qytetarët këtë ndjenjen humane që e kanë në këtë muaj të Ramazanit mund të kanalizojmë, dhe ne jemi vetëm një urlidhse ndërmjet qytetarëve që janë bujar, që zgjatin dorën e ndihmesës dhe familjeve nevojtare të cilëve ne i gjendemi krah tyre. Ndërsa Agon panajiri i mirësisë, çka ka të bëjë? Çysh organizohet? Çysh organizon ju si organizat? Po, përveç shportës Ramazanit që mendoj është aktiviteti kryesor se bëhet gjatë gjithë muajit Ramazan, aktivitet tjetër që bëhet gjatë këtij muaji është edhe panajiri i mirësisë që quhet edhe ndryshe kermes. Këtu në këtë aktivitet ne spari dalim në lokalet afaristët e Prizrenit, kërkojmë nga ta veshmbathje, garderoba të ndryshme, të cilat janë të reja, që të na dhurojnë neve, organizatës son. Pastaj ne ato veshmbathje brenda një javës i shesim me një çmim simbolik, që do të thotë që edhe qytetarët që vinë blejnë aty janë me kushte mesatare, i blejnë garderobën me një çmim të ulët dhe gjitha të hyrat që vinë nga ky aktivitet shkojnë për familjet nevojtare. Do thotë që gjitha aktivitetet mundohemi këtë muaj të jenë në frymën e humanizmit. Kemi edhe aktivitete tjera përveç tyre. Njëra prej tyre është edhe iftaret e përbashkëta. Dihet që njëra prej shtyllave të Ramazanit që dallon është edhe iftari, që është një darkë ndryshe nga darkat tjera, sepse njeriu qëndron i uritur për një kohë gjatë që nga syfyri deri në iftar. Kjo e ka simbolin që t'i mbledh gjithë njerëzit e shtresave ndryshme në një vend. Neve tash kohët e fundit duke bërë jetën sa më dinamike, kuptohet që nëpër familje nuk po mund të bëhemi 5 veta bashkë për ta hëngur një darkë, ndërsa iftari mbledh me qindra persona me një vend dhe gjithë fillojnë të ushqehen të njëjtën kohë. Kjo është madhështia e iftareve dhe ne duke marrë donacione nga qytetarët e Prizrenit, njëjtët ata që bëjnë për aksionin humanitar për shportën e Ramazanit donacione, bëjnë edhe për iftaret e përbashkëta. Në këto iftare mundohem të ftojmë familje me kushte jo të mira ekonomike, familje që fëmijë bonjak dhe persona të shtresave të ndryshme. Dhe me këtë dëshirojmë të japim një mesazh të gjithë jemi të barabartë në sofrat e iftarit dhe
ne si Arasta që nga themelimi nuk kemi bërë ndonjë iftar kështu galla apo imbozante që po quhen tash, që të ftojmë personat të ndryshëm, po të gjithë bashkë si nevojtarë, si personat, si jetimat, si edhe biznesmenat i bëjmë iftarët e përbashkëta. Besoj që kjo duhet të na dallojë edhe neve në këtë muaj të Ramazanit. Agon krejt për fund për ata që nuk e din, çu funksionon organizata Arasta dhe cili është qëllimi konkret i saj. Po, para se t'ju tregoj për organizatën Arasta, desha ta cek edhe një aktivitet që para 2 ditë është përfundu, është edhe turniri humanitar, Ramazaniada, si thash, në këtë muaj gjithë aktivitetet mundohemi të bëjmë për humanizëm. Ky është më 17 vite që organizohet, është aktivitet tradicional. Mundohemi me këtë aktivitet që edhe sportdashësit ti bëjmë ndonjë aktivitet që e ka mesazhin e fundit qëllimin humanitar. Këtu ekipet që marrin pjesë në këtë turnir humanitar, japin tyra, domethënë është me pagesë pjesëmarrja në turnir, dhe gjitha tyrat që bëhen gjatë turnirit shkojnë për humanizëm gjatë këtij muaji. Diçka që dallon këtë turnir është se nuk ndodh ndonjë ekses. Ka vite me radhë që asnjëherë s'ka ndodhur ndonjë ekses. Kjo i jep atë shpirtin human që e kanë njerëzit tonë, se gjithmonë edhe arsyeja kur vjen të nxjerrja gjakrave shuhet atyre kur vjen mendimi që këto po bëjmë për humanizëm. Kjo e dallon edhe këtë turnir humanitar. Ndërsa shoqata Arasta është themeluar që nga viti 2015, nga disa të rinj, të cilët edhe më parë kanë qenë aktiv në organizata të ndryshme, po edhe personalisht me këto aktivitete që i bëjnë. Po nga viti 2015 tani e kemi selin vetëm në Prizren, edhe mendojmë që mos të hapemi në qytetet tjera, sepse të gjithë mendojmë të bëjnë aktivitete në qytetet e tyre, ndërsa ne bashkëpunojmë. Kur kemi aktivitete, sidomos për qytetin e Rahovesit, bashkëpunojmë me një organizat tjetër atje, gjithë ta bëjnë ta kryjnë punën aty ku janë, se e dinë edhe mentalitetin më mirë edhe mund të ushtrojnë. Ndërsa shoqata ka disa aktivitete kulturore, edukative dhe bamirëse. Një prej aktivitete, pasi më shumë do të flasim për bamirësi, është marketi social. Është një aktivitet modern që deri tani nuk ka ndodhur. Është diçka e re në Kosovë dhe në rrethin. Përpara ne aktivitetet humanitare i dërgonim në shtëpi, gjitha pakot, po nuk kemi qenë të vetëdijshëm a ka nevojë për mjedh, për qumsht apo diçka tjetër, ndërsa tash me hapjen e marketit social, familjet që i kemi zgjedh ato vetë marrin çfarë kanë nevojë në marketin ton social, edhe kjo pak është më afër dinjitetit njerëzor, se e konsideron veten si blerës aty, jo si person që ndihmohet. Agon, faleminderit shumë që ndohet kohën për të na dhënë gjitha këto informacione. Faleminderit shumë. Faleminderit për juve, shpresoj që të bëjmë aktivitet edhe më shumë. Faleminderit shumë. Adhererza, kaq kishim nga kjo linjë direkte, ne do të shihemi sërish nesër me aktivitetin e radhës. Ndërsa ne do të vazhdojmë të qëndrojmë ende këtu në Prizren për t'ju sjellur historie interesante nga këto e që lidhen me Ramazanin. Lora, shumë faleminderit për gjitha detajet që solle sot në kuadër të emisionit pasdite. Me që dal nga dal erdhëm tek fundi i këtij emisioni, ju them të vazhdoni të shoqëroni me programet e televizionit Duga Gjini, e deri nesër, mirëmbëjtje.